Faleminderit kryetar, deputet Kuvend Republikës Kosovës. Është e vërtetë që një debat I tillë, edhe shumë debate të tilla dhe ato që e patën paraditë janë të domosdoshme për këtë kuvend dhe ne vazhdimisht kemi qenë të gatshëm për me I përkrah iniciativat e tjerëve kur kanë pas të diskutojnë çështje të tilla apo edhe të gatshëm që të ngrisim çështje të tilla në Kuvendin e Republikës Kosovës. Pra prapë mendojmë që është e domosdoshme që ky proces I privatizimit edhe padrejtësitë që janë shkaktuar përmes tij të diskutohen nga kuvendi dhe të ftohen institucionet e Kosovës që të ndërmarrin masa për sanimin e kësaj gjendje. Sepse natyrisht vetëm diskutimi këtu, pra të pajtohemi ne që procesi I privatizimit pas ka qenë I keq dhe tash po shkojmë shpejt po e vazhdojmë jetën, kjo s'ka kur fakultimi, këtu pajtohem plotësisht. Mirë po, debati I sotëm mendoj që është së pari I panevojshëm sepse është kryer. Pra kemi bërë debat vitin e kaluar, nuk është se ka ndryshuar ndonjë gjë në këtë drejtim, pra për sa I përket çështjes për cilën po flasim, gjendja është e njëjtë që ka qenë në shkurtin e vitit kaluar, siç është e njëjtë që është duke u përcjellur që prej vitit 2007 kur është privatizuar kjo ndërmarrje ose edhe më herët që prej kohës kur gjykata komunale e Ferizajit ka vendosur në favor të punëtorëve të fabrikës tubave për t'u paguar borxhin që ka pasur kjo ndërmarrje para këto të cilat ata kur nuk I kanë parë. Dhe unë mendoj që është pikërisht kjo thirrje, kjo mënyrë thirrjes së debatit, në njëra anë keqpërdorimi I debatit, keqpërdorimi I kuvendit, dhe në anën tjetër ka edhe shumë shere në rekomandimet që janë ndërzuar, për cilat do të flas pak më vonë. Sa I përket çështjes së përgjegjësive këtu. U fol që qeveria e Kosovës ose AKP-ja edhe kush e ka përgjegjësinë kryesore për çështjen për cilën po flasim. Dhe natyrisht që AKP-ja është ajo agjencia e cila edhe merret me privatizimin, edhe merret pastaj me menaxhimin e fondit të privatizimit, pra ati fondi që mbledhen nga shitja e kompanive të Kosovës. Kështu që në shikim të parë mund të duket që këtu përgjegjësinë kryesore e ka AKP-ja. Mirë, po është vërtet ashtu. Unë mendoj që jo. Edhe shumë e qartë që në vendimin e gjykatës kushtetuese në favor të punëtorëve të fabrikës së tubave në Ferizaj, ceket shumë qartë që është përgjegjësia e qeverisë dhe Agjencisë Kosovare të Privatizimit për përmbarimin apo zbatimin e vendimit të gjykatës komunale. Pra aty në mënyrë eksplicite përmendet qeveria dhe kjo nuk është rastësisht. Pse nuk është rastësisht? Sepse ne e dimë gjithë që fabrika e tubave e Ferizajit është shritur për 3.650.000 euro, ndërkohë që borxhi që kjo ndërmarrje u ka punëtorëve është mbi 25 milion euro. Pra edhe po dënte, është qartë azif, AKP-ja nuk ka qenë kurrë interesuar që ta paguajë këtë borxh, po edhe po të dëshironte ta paguajë këtë borxh, AKP-ja I ka vetëm 3.650.000 euro për me pagu borxhin. Pjesa tjetër pastaj ku do të mirët. Kjo është çështja që duhet ta diskutojë kuvendi dhe këtu mendoj unë është përgjegjësia e qeverisë. Sepse nëse ju kujtohet, me ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për AKP-n, kur flitej për fondet publike, ju kujtohet që aty e pat marrë përsipër qeveria e Republikës Kosovës që ti merr një pjesë të fondeve nga privatizimi 75% sosh dhe me ato dhe e merr obligimin pastaj që çfarëdo kërkesë e re e ligjshme për kreditim ose që për t'ia kthyer kredin kompanive të cilave ju ka marrë parat mbetet përgjegjësi e qeverisë. Por kjo përgjegjësi shkon përtej fondit të gjeneruar nga privatizimi. Dhe në këtë kuptim mendoj unë që këtu është përgjegjësia shumë e qartë edhe e qeverisë për ta përmbushur atë dallim në shumën e parave, në mes të parave që janë gjeneruar nga shitja e ndërmarrjes dhe parave që kjo ndërmarrje ka borxh punëtorëve, të cilët në këtë rast llogariten si kreditor. Por kjo është ajo shumë që në rastin konkret është mbi 22 milion euro, e cila duhet mbulohet nga qeveria dhe këtu është përgjegjësia e qeverisë. Dhe tash çfarë bën kërkuesi I seancë në rekomandimin që e ka sjellë këtu, të cilin unë e kam dëgjuar se e ka tërheq, por në fakt nuk është tërheq, është pjesë e dokumentacion që na është dorëzuar neve. Në pikën e parë thuhet, obligohet Agjencioni Kosovar I Privatizimit që në kuadër të kornizës ligjore dhe fondit për ndërmarrjet e kontestuar të zotojë fondet e nevojshme për fillimin e implementimit të vendimit gjykatës kushtetuese. Tash janë dy probleme kryesore në këtë kërkesë. Së pari përjashtohet plotësisht qeveria e Kosovës përkundër faktit që qeveria e Kosovës figuron në vendimin e gjykatës kushtetuese. Kjo është sherri ne. Po kjo është sherr më I vogël krahasohet me këtë sherrin 2. E cila është sherri 2? Edhe jam shumë I lumtur që jam këtu edhe punëtor, përfaqësues të punëtorëve që ta shohin këtë seancë dhe ta shohin se çfarë mashtrimi them ashtu po tentohet bëhet këtu. Sherri 2 është që thotë që të zotohen mjetet për fillimin e implementimit. Pra jo për përmbarimin e plotë të vendimit të gjykatës kushtetuese, po për të filluar implementimin e gjykatës kushtetuese. Ky fillim mund të jetë azë me 100.000 euro. 100.000 euro u ndonë 900 punëtorëve, u bin nga sa u bin edhe thonë tashmë nuk ka para tjera,
që u zbatu një pjesë e vendimit, shkoni tash në përshpia, sepse edhe ju jeni të kënaqur, edhe ne jemi të kënaqur si deputet. Por kjo është sheri, nuk po flasim këtu për 25 milion euro, si u ka bërë ndërmarrja. Tu po flasim për çfarë sa ndon Agjencia Kosovare e Privatizimit. E ajo plus, ajo pozitivja, në këtë rast mund të jetë prej 1 euro deri në 10.000 euro, por nuk do të kaloj 3.650.000 euro, sepse më shumë AKP-ja në këtë rast nuk ka se ku t'i merr. Po AKP-ja nuk do t'i merr fondet që janë gjeneruar tazën prej privatizimit të amortizatorëve dhe t'ja jep këtë fabrikës tubave, sepse nuk e ka këtë drejt. Apo jo? Ata që i kuptojnë pak ligjet se si funksionojnë dhe që i kuptojnë pak rregullimin institucional të Kosovës, do të duhet ta dinin këtë. E unë mendoj që edhe këta që kanë parashtruar kërkesën e kuptojnë këtë, po kanë zgjedhur mos ta kuptojnë. Sepse gjatë fushatës para elektorale, edhe këtu punëtorët e dinë shumë mirë, i është premtuar edhe një herë nga kryeministri që parati ka të gatshme, vetëm po pret vendimin që t'u jap ato para. Apo jo? Dhe kjo punë është në tetor të vitit 2013, pra jo shumë larg. Dhe në këtë drejtim, tash sa për të ju hedhur pak hi syve dhe t'ju thuhet punëtorëve të fabrikës tubave që edhe ne u munduam pra për të realizuar premtimin ton, por ja që ishte e pamundshme, po bë kjo kërkesë për debat. Por kjo është kërkesa më e pasinqertë për debat që e ka pasur ndonjëherë kjo legjislaturë. Dhe si e tillë natyrisht e konsideroj që përveç që është e tepërt, madje është edhe e papranueshme që të ndodhë në Kuvendin e Republikës Kosovës. Edhe lëvizja dhe vendosje refuzon të marrë pjesë në këtë debat, edhe i vetmi rekomandim që mendojmë që duhet nxjerrët nga ky kuvend është ai që është nxjerrë në vitin 21 shkurt, ose një vendim i ngjashëm që do të mund të votojë ku do ta kishte vetëm një pikë, në të cilën kërkohet nga Qeveria e Republikës Kosovës, Agjencia Kosovare e Privatizimit, që të zbatohet në përpikmëri, po të përmbarohet vendimi i gjykatës komunale të Ferizajit, i mbështetur edhe nga Gjykata Supreme, edhe pastaj nga Gjykata Kushtetuese e Republikës Kosovës. Çfarë do variacioni tjetër është mashtrim për punëtorët, edhe është në kundërshtim edhe me logjikën institucionale, por edhe me ligjet pozitive në Kosovë. Faleminderit.